gjithë falënderit për pranimin të gjithëve. Kryetarët e bashkive dhe natyrisht deputetëve dhe anëtarët e qeverisë lidhur me domosdoshmërinë për të bashkuar gjitha forcat në mbështetje të njerëzve që janë prekur më shumë psikologjikisht nga tërmetet e mbrëmshme dhe për të bërë të mundur që nga kjo moment dhe më pas të funksionojmë si një rrjet i integruar duke u fokusuar natyrisht tek Tirana dhe tek Durrësi. Është shumë rëndësishme në radhë parë prania njerëzore për të realizuar një kontakt të drejtë për drejtë me të gjithë familjet që figurojnë si banor të pikave të identifikuara me dëme, pasi ankthi dhe potenciali për konfuzion që vjen nga ankthi është gjë e parë që duhet përballur me shpjegime shumë thjeshta dhe me garancinë që pas kapërcimit të këtij momenti psikologjik do të vijoj procesi i mbështetjes për të zhdëmtuar këdo që figuron në listën e dëmtuarve. Mbrëm besoj që e keni ndjekur, veçanërisht në Durrës ka pasur goxha ankth në familjet që janë prekur më shumë dhe kjo ka bërë që një pjesë e konsiderueshme njerëzish të qëndrojnë jashtë mbanesave. Ashtu si kundër, edhe pse janë vënë në dispozicion të dyja strukturat e koalescencës së Ministrisë Mbrojtjes dhe të Ministrisë Brendshme që kanë rreth 700 shtretër së bashku, nuk ka pasur fluks drejt tyre edhe si rezultat i nevojës së njerëzve për të qëndruar me njëri tjetrin, gjë që ka krijuar një grumbullim të konsiderueshëm tek stadiumi i Durrësit. Sigurisht që në këtë situatë funksionojnë shumë edhe fantazitë edhe frikrat që duhen adresuar me komunikim. Dhe për këtë arsye unë dëshiroj që të gjithë së bashku ne të kushtojmë gjithë pjesën e mbetur ditës sot për kontaktet me njerëzit në çdo zonë ku janë identifikuar pikat. Ndërkohë bashkë me Ministrin e Mbrojtjes dhe me Ministrin e Brendshëm ne patëm një komunikim me drejtuesit e gjithë strukturave të përfshira në rrjetin e emergjencës, me prefektët, me emergjencat civile, me policinë e shtetit dhe natyrisht vajtja gjithë në teren edhe organizimi i kontakteve që ka nisur, është mirë të
fuqizohet edhe me kontributin e gjithë ne, jo vetëm deputetët e Durrësit të Tiranës, por edhe të gjithë tjerët, në mënyrë që të arrijmë të mbulojmë brenda ditës së sotme çdo familje që ka nevojë për komunikim. Ka shumë shtëpi, sigurisht ka edhe një sër pallatesh që kanë plasaritje dhe krisje. Është më shumë rëndësi t'ju shpjegohet njerëzve që jo domosdoshmërisht plasaritë apo krisjet përbëjnë rrezik, sepse janë një shfaqje sipërfaqësore e pasojës, por njëkohësisht në vijim Instituti i Ndërtimit ka filluar punën në bashkëpunim me edhe një grup ekspertësh të Ministrisë Mbrojtjes dhe me një grup tjetër që po krijohet nga Ministri i Infrastrukturës me burime njerëzore të specializuar në kompaninë e ndërtimit, do të realizojnë në një kohë të shpejtë gjithë inventarin teknik për të ndarë plasaritjet sipërfaqësore që nuk kanë prekur strukturën dhe për këtë nuk përbëjnë rrezik, edhe pse do të adresohen për riparimet e nevojshme nga krisjet që mund të kancelluar strukturën. Nga ana tjetër, është më rëndësi po ashtu shumë thjesht të shpjegohet njerëzve që në disa raste godinat që kanë një ndarje të brendshme janë absolutisht të garantuara për shkak se bëhet fjalë për funksionimin si duhet të fugës sismike të godinës, që është pjesë e gjithë projektit, pikërisht në funksion të përballimit të lëkundjeve të tërmetit. Pra, jo çdo ndarje apo në duke çarje vertikale e godinave është negative. Përkundrazi, është tregues që ka funksionuar për atë që është projektuar. Jo më larg se 30 metra nga këtu është krejt e dukshme fuga sismike që ndan korpusin qendror të ministrisë me korpusin e mëpasshëm të ish-ministrisë së financave. Pra nuk kemi të bëjmë me një problem strukturor, por kemi të bëjmë thjesht dhe vetëm me një reagim të strukturës nga lëkundjet, sepse për këtë është projektuar. Por nga ana tjetër duhet identifikuar qartësisht çdo shfaqje e tillë në sipërfaqen e pallateve, sepse mund të jetë kjo dhe nga një vështrim i parë me fotot e marrën dispozicion sipas specializave është kjo, por mund të jetë dhe diçka më e thellë që përbën një rrezik. Sidoqoftë, është shumë e rëndësishme që njerëzit, sepse i kam ndjekur me shumë mendje e gjithë natës edhe komentet, i kam marrë dhe informacionet për komentet e mëngjesit në për media, të qetësohen lidhur me qëndrueshmërin e çdo godine dhe çdo shtëpie në momentin që flasin. Pra, në rast se, larg qoftë, nuk ka një tërmet më të fort, ato janë njësoj si gjitha tjera. Nuk përbëjnë as një loj rreziku eminent. As plasaritit, as ato kanalet që mund të shfaqur midis tavanit edhe murit, as këto të ndarat e dukshme në pallate. Nuk ka as një problem. Ashtu si kundër, dihet botërisht që s'ka së shkryuar akoma kapaciteti i njerëzimit për të parashikuar tërmete, çfarë ndodhi nuk do të thot fare se ka vazhdimësi. Pra, lëkundjet e më pastajme
kanë ardhur duke ulur dhe kanë qenë si thua të parashikuara siç ndodh në çdo tërmet kur pas lëkundjes së fortë ka disa lëkundje të tjera që stabilizojnë pllakat tektonike. Janë gjëra të thjeshta, nuk janë shkencë, janë argumenta që ndihmojnë për të komunikuar dhe për të qetësuar njerëzit, sepse në këtë moment paniku është gjëja më legjitime edhe kërkon kontakt. Kështu që për këtë pjesë unë e përsëris, është mirë që gjithë bashku të ndahemi sipas zonave dhe pjesa tjetër, kryetarët e bashkive, sikundër dhe prefektët e tjerë, të fokusohemi në pikat kritike, duke u përpjekur të mbulojmë të gjithë shtëpit apo godinat dhe u përpjekur që për çdo familje të ketë një kontakt sot. Kjo kërkon natyrisht pak koordinim, sepse nuk do të na ndodhë që të shkojnë tre grupe në një vend dhe në një vend tjetër mos shkojë asnjë. Por informacionet që kemi janë të mjaftueshme për të bërë një ndarje të shpejtë dhe të thjeshtë të punës, duke mbuluar gjithë spektrin nga Tirana në zonën rurale të saj, Vora dhe gjithë pjesa rurale e saj deri në Durrës. Aspekti tjetër i rëndësishëm që duhet mbajtur parasysh është pjesa që vazhdon nesër në vijim me zhdëmtimin. Inventari, si thash, do të saktësohet. Ne kemi një eksperiencë pozitive nga tërmeti që ndodhi në disa fshatra në qafën e Korçës, ku pati realisht shtëpi të shëmbur dhe ku edhe sot që flasim ka familje që jetojnë në çadër. Nuk është rasti ky për zonën e prekur dje, sepse faktikisht nuk ka asnjë shtëpi të rrafshuar. Të gjithë kryetarët e bashkive të para 30 qershorit kanë mobilizuar me këshillat bashkiak fonde, është krijuar një fond solidariteti me cilin po bëhet rindërtimi, si pas planit, dhe të dhënave të para 20 dhjetorëve që unë i kam parë, besoj që të realizojmë objektivin që para fillimit të shirave, asnjë familje të mos jetë më në çadër, dhe të gjitha të kthehen në shtëpitë e tyre tani më të rindërtuara. Edhe Partia Socialiste ka dhënë një kontribut nga fondi i fushatës elektorale, që ka shkuar për të prekurit në tërmeti në fshatat e qarkut Korçës, dhe një grup kompanish neftes të Ministrisë Infrastrukturës janë përfshirë në këtë proces, edhe nga buxheti i shtetit kemi vendosur fonde, kështu që të njëjtën gjë do të bëjmë përsëri në vazhdim. Pra, çdo bashki do të përfshihet me një kontribut sado modest. Këtu nuk është thjesht çështje fondesh, sepse Ministria e Financave që dje ka përgatitur disa skenar dhe edhe për skenarin më, si themi, në thonjzat shtrejnë, jemi gati, por këtu është më shumë se kaq. Është çështje e një solidariteti real dhe pa diskutim që paralelisht me këtë, strukturat e Ministrisë Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale janë të angazhuara për të asistuar familjet edhe me ndihmat e periudhës së ndërmjetme. Prandaj besoj që një ndarje shpejtë e zonave do të na nevojitet për
të ngarkuar çdo bashkie një pjesë sa do të vogël të solidaritetit. Sidomos me familjet, jo thjesht infrastrukturat, sepse për atë sigurisht që përballimin e situatës ta bëj kryesisht buxheti i shtetit. Dhe e treta që kam është domosdoshmëria për të pasur një vëmendje të veçantë për gjithë ato familje që kanë fëmijë të vegjël, sepse aty është edhe me sa kam mundur unë të lexoj dhe nga komunikimet që kam pas të drejtë për drejta me shumë prindër, problemi kryesor. Fatmirësisht, paniku ka qenë shumë më i madh se sa dëmet, në kuptimin që nuk kemi një dëm siç larg qoftë mund kishim nëse tërmeti do të ishte pak më i fortë, edhe pak më i fortë. Por kjo nuk do të thotë që të mos shikojmë faktin e thjeshtë se ai që e ka dëmin e ka të madh. Pra, kush e ka në kuriz, e ka shumë të madh. Në raportin me të tërën, dëmi i përgjithshëm është shumë i vogël. Në raport me çdo njërin që e ka, është një dëm shumë i madh. Dhe secili prej nesh do ta shoh këtë si dëmin e vet. Kjo është pak a shumë gjëja që kisha, edhe duke i dhënë fjalën kryetarës bashkisë Durrësit dhe pastaj cilëdo prej deputetëve të Durrësit apo Tiranës që mund të kenë diçka për të shtuar apo mund të kenë diçka për të sugjeruar, pas kësaj mbledhje duhet të shkojmë në Durrës dhe sigurisht pjesa që nuk është e instaluar në Tiranë apo në zonën e Vorës, ku që janë deputetët dhe ata që mbulojnë këto zona. Në Durrës është shumë e nevojshme për të pasur një kontakt të drejtë për drejtë me gjithë familjen. Dhe për ta mbyllur këtë gjë brenda ditës sotme përpara mbrëmjes. Kjo është pak a shumë gjëra që mendoj se duhet ta bëjmë dhe do të na jap një mundësi t'i lehtësojmë të gjithë përpara mbrëmjes. Janë 24 orë të rëndësishme nga pjesa psikologjike, ndërsa përsa i përket dëmeve e thash deri tjetër askush, sot për sot, tani që flasim, nuk duhet të shqetësohet nga pamja e qëndrueshmërisë së godinës së vet apo të pallatit ku banon, pavarësisht shfaqjes së plasaritjeve apo të krisjeve që do të studiohen, por nuk janë kërcënim në momentin që po flasim. Natyrisht duke pas parasysh që të mos ketë të tjera gjëra që larë qoftë mundohi, por ne nuk mund t'i parashikojmë dhe s'kemi asnjë arsye të mendojmë se do ketë. Por kemi të gjitha arsye të fokusohemi te kjo që kemi përpara. Faleminderit. Faleminderit zoti kryeministër. Në qytetin e Durrësit, siç e thatë ju, paniku është më i madh se sa dëmet që janë në fakt, megjithatë ne kemi identifikuar edhe me njësi administrative, edhe si bashki, si qark. Aktualisht kemi 188 shtëpi të plasaritura që nuk cënojnë jetesën në këto banesa, pra që nuk kanë prekur strukturën mbajtëse të banesave. Kemi dy shkolla të plasaritura, realisht janë dy shkolla 14 Nëndori dhe Qemal Mici, që kryesisht janë dëmtime të jashtme dhe nuk do të cënojnë dhe procesin mësimor duke filluar që nga nesër. Të dyja këto dëmtime kam çuar grupet e punës mas krijimit të shtabit emergjencës nga bashkia Durrës dhe nga prefektura,
dhe nesër do jenë gati për të rifiluar ciklin mësimor. Pjesa që në shqetson janë palatet e plasaritura, sigurisht që dhe këto janë si përfajsore, por kanë të kryesisht në qytet, edhe për eksistencën e tyre si palate, dhe një rast e kemi në Sukës. Momentalisht kemi 9, dhe unë që me krijimin e shtabit emergjencës, kam atashuar një inxhinier ndërtimi, për të parë nëse këto plasaritje të nënë realisht banimi në këto palate. Kemi vetëm një rast identifikuar, ku një qytetar ka për të adoptuar një disko, ka prekur kolonën në pjesën e bodrumit. Megjithatë, edhe kjo nuk është qetësuese, është një rast i denoncuar, por që nuk është qetësues edhe me aktin e konstatimit që është mbajtur në vend nga grupi punës. Gjithu gjithësi administrative, duke filluar që nga ora 4 dje, mbasërën e stërmetit, është në krye të detyrës, e cila po identifikon rastet, dhe këto në fakt janë 188 raste identifikuara që dje, dhe nuk kanë një ndryshim momentalisht, sepse për hirtë vërtetës duhet temi që dhe po abuzojnë me identifikimin e rasteve. Kështu që i kemi kërkuar me një herë të identifikohen, a i qka është më rëndësishme nuk kemi dëmtime në njerës. Pikat shtabet e emergjensës kanë krijuar dhe pikat e emergjensës, shpit e pushimit Ministrisë Mbrojtjes edhe të Ministrisë së Brëndshme, njëkohësisht edhe shpit qendrat sociale. Realisht nuk kemi fluks, edhe tani që po jemi mbledhur. Janë dy familje nga Shijaku, që ndihmuam kryetarin e bashkisë Shijakut, që janë pikën e kovalishensës të Ministrisë së Brëndshme. Ka pasur deri në orën 4 fluks në çadrat e stadiumit, të cilët janë pajisur dhe me shtretër, dhe në mas orës 4 janë larguar në drejtim të banesave të tyre. Sot, edhe para se të vija këtu, shoh që qytetarët janë kthyer të përditshmes. Njëkohësisht, pjesa më e lartë e bashkisë, që është pjesë e shtabit emergjencave, njëkohësisht në bashkëpunim me prefekturën, janë në terren, njëkohësisht po bëjnë edhe takime me qytetarët dhe aty ku ka fluks. Kam komunikuar me mediat lokale për çdo info dhe për të qetësuar edhe për ngritjen e këtyre shtabeve, për të qenë sa më pranë tyre. Njëkohësisht kemi vënë në dispozicion dhe një numër telefoni, rrjetet e mia sociale të bashkisë janë në dispozicion dhe çdo mesazh evaluohet në kohë reale. Në lidhje me gjatë ditës së djeshme, deri në orën 10, bëra një vizitë në spitalin e Durrësit. Ishin 26 raste, nga cilat 15 ishin dëmtime ortopedike dhe pjesa tjetër ishin dëmtime të lehta që vinin më shumë nga paniku. Aktualisht sot në spital janë 3 raste, një qytetar i huaj që kishte ardhur për pushime, dhe 2 raste të tjera, një nga të tre do operohet. Çdo gjë është nën kontroll. Falenderoj dhe spitalin e Durrësit, në fakt se na shpërgjigjën në kohë reale. Them se situata është nën kontroll në të gjithë dimensionet e saj. Faleminderit. Dakor, faleminderit. Duke qenë se kryetarin e bashkisë Tiranës nuk e kemi pranishëm, ku është? Atë ditën pa makina mund ta shtyjmë ne për një ditë tjetër? Faleminderit zotë kryeministër, në fakt i kemi koncentruar gjithë aktivitetet tani në sheshin Skënderbej edhe si një mënyrë për të qetësuar njerëzit që duan daljen dhe preferojnë të rinë më shumë jashtë sa brenda duke pas situatën. Kështu që do gjejmë një mënyrë që ti realizojmë të dyja objektivat. Kemi pas 42 pallate që kanë pasur këtë çështjen e hapjes së fugës, edhe kemi bërë një raportim të detajuar që inxhinierët pastaj të studimit ndërtimit japin një vlerësim në finale nëse ka nevojë për ndërhyrje strukturore ose jo. Ndërkohë që në fshat paraqitet situata pak më vështirë, kryesisht në zonën e Pezës edhe të Ndroqit, kemi rreth 70 shtëpi me dëmtime serioze, kryesisht shtëpi të vjetra ndërtuar me gur që do duhet t'i konceptojmë nga e para dhe t'i bëjmë nga e para. Kemi një mbledhje të Këshillit Bashkiak sot për të ndryshuar buxhetin, për të akorduar një buxhet për menaxhimin e rasteve të Tiranës dhe sigurisht pastaj edhe një fond solidariteti për Durrësin apo kudo tjetër ke nevojë, kështu që vendimin e Këshillit Bashkiak do ta marrim sot mbasdite, që të jemi eficient pastaj me fondet për gjithë ata që kanë nevojë për ndërhyrje. Kemi pasur 6 pika ku janë vendosur çadrat. Vetëm në 2 kemi pas fluks, 4 tjerat
ka qenë thuajse zero ose 3-4 raste në disa. Megjithatë, nga sot kemi hapur gjithë qendrat sociale, sidomos për ata që janë të vetmuar, të moshuar, që nuk kanë le të themi fëmijët, kështu që do të ofrojmë vaktet në mas për shumë prej banorëve të Tiranës të kësaj kategorie, si dhe do kemi dhe vizita lëvizëse për ata që janë le të themi të pamundur, ndoshta nuk afrohen dot tek qendrat sociale. Ndërkohë, kemi bërë një verifikim të gjithë shkolla kopshëve të Çerdhe, përveç pak rasteve ku ka rënë e bojleri në një suva e vogël apo në një tjegull, ka qenë gjitha solide, kështu që ne do jemi gati sot për të bërë një pastrim general në të gjitha shkollat kopshët e Çerdhet, edhe të hënën fillon normalisht aktiviteti. Ky është raporti për Tiranë. Faleminderit. Okay, unë mendoj që kemi nevojë të bëjmë ndarje të ngarkesës nga inventari aktual rezulton që në total janë 569 banesa, ku natyrisht përfshihen edhe 53 pallate me dëmtime midis Tiranës dhe Durrësit kryesisht. Kështu që na duhen 569 kontakte. Drejt për drejt. Deputetët e Tiranës natyrisht e kanë detyrën e tyre bashkë me bashkinë. Mendoj që të shtohen edhe disa kryetar bashkish për ta bërë më të lehtë. Po ashtu midis Tiranës dhe Durrësit duhet mbuluar me më shumë forca komunikimi vore. Këtu patjetër që Belinda, Fatmiri, Sadi që kanë pasur një vëmendje në vazhdimsi për arsye të organizimit do të jenë, por atu shtohen edhe krye bashkiakët e pjesës së sipërme, Pierini, Majlinda, Ndreca dhe të tjerët, që të mund të organizohen për të shkuar dhe për të bërë kontaktet. Ndërkohë që pjesa tjetër, pra kryebashkiakët e rajonit të Veriut, të fokusohen në Vorë për të shtuar forcat, ndërkohë që të tjerët në Durrës bashkëmor për të vijuar atje. Po kështu të gjithë deputetët që janë në pjesën e rajonit të Veriut të qëndrojnë Tiranë bashkë me kolegët, edhe besoj që në këtë mënyrë Tirana është e mbuluar sepse ka edhe një kapitalitet më të organizuar të njësi administrative. Ajo që na duhet është që brenda shumë pak kohe, deri sa të arrim atje, kryetarët e njësive administrative të Durrësit të jenë të mbledhur bashkë me prefektin dhe të kenë një listë për çdo njësi administrative, natyrisht duke përfshirë dhe Shijakun, sepse edhe aty ka probleme, edhe Kavajën, pra të tre me një listë numrash në mënyrë që aty të shpërndahemi sipas territorit dhe kështu të arrijmë që çdo familje ta kontaktojë për të bërë komunikimin e domosdoshëm dhe qetësimin sa më shumë të situatës. Ma mendoj që është një proporcion i drejtë, besoj. Edhe nëse ka nevojë për më shumë në Tiranë apo jo. Në Tiranë kemi numrat, ajo që duhet të thoja, ndoshta mund ta bëjmë në qytete të tjera. Sapo kemi hapur një pikë në sheshin Skënderbej dhe ka një solidaritet të jashtëzakonshëm, njerëzve që sillin ushqime, tesha, veshmbathje.
ndoshta mund ta bëj çdo qytet këtë. Edhe pastaj të mos ndo familjet e fshatit e kemi të nevojshme, edhe mund të jetë diçka që secili ndihet që kontribon pavarësisht ndihmës zyrtare që jep qeveria dhe bashkia. Patjetër, po është mirë që kjo gjë të bëhet e strukturuar, që do të thotë që të gjithë ata që do të shkojnë në teren, praktikisht gjithë ne, nga ato kontakte që do kenë, për të pas shumë më shumë njerëz dhe më pak kontakte në mënyrë që ti kemi ti krijoj ti javë mundësi vetes për të bërë realisht kontakt, jo për të kaluar te rruga. Është mirë që të thonë nga çfarë shikojnë dhe nga çfarë dëgjojnë, se çfarë nevojash ka dhe vetvetiu e kemi të krijuar këtë rjet për të sjellë pastaj edhe kontributet. Sigurisht që mund të duhet të identifikuar një pikë edhe për tjerët që duan t'japin kontribute, por është me shumë rëndësi edhe një pjesë tjetër që në këto situata, jo këtu po kudo, fillojnë dhe spekulantët, shfaqen si të prekur nga një tërmet më i rëndë se sa ai që është dukur. Dhe nga ana tjetër, edhe eksperiencat e mbarshme me ndihmat, jo gjithmonë kanë lënë në shije të mirë, sepse nga i herë kanë shkuar gjërat të dikush që si s'ka lidhje dhe kanë mbetur ata që meritojnë. Kështu që për këtë arsye, edhe kjo shtrirje kapilare në ndimon, në mënyrë që aty ku ka realisht problem, të themi këtu ka problem. Dhe është një lloj kujdestarie, po themi, drejt për drejt, dhe të gjithve ne, si pas zona. Duke u shpërndarë kështu, kemi mundësi që çdo grupi, prej dy vetash, po themi, së bashku me natyrisht kryetarinë administrative, me të tjerë bashkisë etj. Etj. Të kenë kohën e nevojshme deri në mbrëmje që të kenë jo më shumë se 5-6 kontakte. Se për ndryshe nuk është më bashkëbizedim, është thjesht një ta dhe nuk na duhet. Ky besoj që pandi, duke qenë se kemi ndjekur dhe bashkërisht deri vonë, mbasë ka një gjë për të shtuar edhe nga eksperienca. Jo, mendoj që ti strukturat e Ministrisë Mbrojtjes dhe Ministrisë Brendshme kanë qenë, domethënë, ne tejkaluan gjithë të momentin fillestar. Dhe mendoj që kjo çështja e situatës kapilare mbetet aktualisht situata më delikate në vazhdim, me qëllim që të përballojmë edhe këtë historinë që e tha fare mirë drejt kryetaria bashkisë Durrësit, që më shumë se sa dëmë tani është momenti i panikut i cili duhet të kaluar në popullsi. Pastaj të tjerat duke ecur dhe duke mësuar në vazhdim. Okej. Ogerda ka diçka? Ne vjojmë që të kemi të aktivizuar planin e gatishmërisë në spitale, edhe pse aktualisht qytetarët kanë marrë drejtimet dhe deri më tani që flasin 90 qytetarë që vjojnë të marrin drejtimet e nevojshme në spitalin universitar të traumës dhe në spitalin rajonal të Durrësit, ne do të vjojmë të ndjekim pasi edhe në orët e para të mëngjesit në qendrën spitalore universitare Nën Tereza janë paraqitur disa raste, sigurisht jo me problematika të shëndetit, por kryesisht lidhur me ankthet dhe panikun që karakterizon këto momente. Situata do të vijojë të monitorohet edhe në orët e mëtejshme. Puna tashmë, ashtu siç ju e that kryeministër, do të ndalet në identifikimin e familjeve të cilat janë të prekura dhe që kërkojnë mbështetje sociale nga strukturat e shërbimit social shtetëror. Ndaj ne kemi marrë masat me shërbimin social shtetëror të Tiranës dhe Durrësit për të mbështetur të gjitha ato familje me ndihmat e nevojshme, qoftë me veshmbathje, ushqime, apo për t'i drejtuar në qendrat sociale të cilat qoftë Bashkia e Tiranës, qoftë Bashkia e Durrësit i ka hapur dhe do të vijojnë, pra të presin familje qoftë për t'i ofruar një vakt të nxehtë apo për të
apo për të marrë këshillimet e nevojshme psikosociale në këto raste, do të vijojmë që të jemi në terren derë më derë aty ku komuniteti ka më shumë nevojë dhe sigurisht mbështetje maksimale do të jetë gjithashtu për fëmijët dhe nënat. Faleminderit. Ka dikush diçka për të shtuar? Po, ulu, s'ka problem, vetëm hapi. Po mirë, po ndizë pak mikrofonin. Jo, s'ka problem, vetëm ndizë mikrofonin. Tani, kjo është, ka kalu pa dhimje, përderisa s'ka viktima me jetë askush për plagosit leta. Një plagosit rënë ka pas, sëllaj nga paniku ka këcu në nga kati dytë. Por që është që unë dhe kësha thanë, kjo kaloi edhe duhet me mëndu për një të ardhme. A i ka arkua me propozu qeverisë që në vazhdimësi gjithë qeverit këtë një fond special me qenë se ne jena në një zonë sismike. E kena fatin me kena një zonë sismike, ja, para 30 vjetëve ka në Shkodër, unë kam kënë 18 vjetë që kam jetu atë, kam përjetu, dhe më në kena dhanë kontributin të spitali me qindra vetë vdekur, plagosur, s'kishe krevate ku me ishtru. I ka arkua për me pas një fond gjdo qeveri edhe me aloku vit për vit veçant pa prekshem për këtë raste që mos t'i shtrim dora në askuj, po t'ina të ketë në gjendit gjdo qeveri e asaj ko që jashtë që t'veproj me fondet e veta, kurse për këtë dhe kështë thonë dhe ishte shumë ma mirë ministrat për kacë që më lojnë infrastrukturën, që më lojnë nërtimet, të gjenë specialistët e duhur dhe t'i bëjnë një propagandë reale, publiku gjanë, se janë dëmtu edhe janë dëmtu shumë pak edhe të banesa që janë dëmtu, por psikologjisht kisht është gjdo fmi sot në Tiranë duhur të në gjithë Shqiprinë i plagosën psikologjikisht nga tmerrja dhe paniku i asaj. Që që më mirë do ishte një solidaritet me specialistët e fushës, në televizore se sa mund të bëjmë ne si deputet propaganden, e ne duhet të japim ndihmën maksimale, shpi si që thatë edhe ju, por përsa i përket panikut që ka në popullsi, e në fëmijë, në moshat të mitura, do ishte shumë më mirë me pas programe televizive informuese për tërmetin që kaloi, edhe për atë që mund të vinë një ditë. Ka që kishon, po më rëndësishme për mua është ajo që me kriju një fond çdo qeveri speciale, të fillu nga deputet, nga rroga vetë me lanë diqa, për këtë për rast e emergjente si që është tërmeti, zjarri, përmytjet, edhe gjdo institucion tjetër e gjdo punojës publik shqiptar. Njëkosisht edhe nga të ardhënat e taksave që i mërë shtetit, ndahet një fond special vit në vit që ne tjena matë mërojtën e situata tjera që do vinë, ose i shalë dhe si këna shansin më ardha si herë. Faleminderit. Falenderoj, besoj që është e qartë që edhe dje po dhe sot në vazhdim e kemi shfrytzuar dhe shfrytzojmë maksimalisht aksesin në media për të komunikuar me gjithë opinionin publik lidhur me këto element që ndikojnë në qetësimin psikologjik. Por nga në tjetër besoj që kontakti dhe për drejtë, shpinë shpi është i domosdoshëm dhe i pazëvëndësushëm, edhe për shkak se në këto momente afërsia dhe komunikimi janë të pazëvëndësushme. Përsa i përket fondi është gjithmonë në buxhet, fondi i rezervë për emergjencat. Fatmirësisht me këtë mas dëmesh ne jemi krejtësisht të qetë nga i pamja e kapacitetit në mbulus financiare, thashe dhe në hyrje që Ministria Financave që në moment e parë i ka bërë skenarët, duke imaginuar një skenar shumë më të keq se sa ky. Ndërkohë që kur tërmetet e kalojnë atë kufirin e të përballueshmes, edhe qeveritë
vendet më të mëdha, shtetet më të mëdha i drejtohen solidaritetin ndërkombëtar, siç ka ndodhur larqoftë me Greqinë apo me Italinë. Dhe kjo është arsyeja pse më njëherë dje pun minutash. Mua më kanë marrë në telefon kryeministri Italisë, presidenti Francës, kancelaria austriake, komisioneri Avramopoulos, edhe të tjerë, për të thënë çfarë doni. Më tutje presidenti Turqisë, po ashtu ata kanë aktivizuar direkt strukturat e tyre, pra sepse lajmi ka qenë tronditës edhe natyrisht eksperienca ka të reguar se në të rastet duhet solidaritet. Si të qoftë, ka dhe tema tjera për të diskutuar më pas, si që është tema e sigurimit të banesa. Është një temë që për fatë keqë është trajtuar si tabu. Unë e kam prekur qur kam qenë kryetar bashkie, pastaj më tutje është prekur edhe nga kryetari aktuar i Bashkisë Tiranës, edhe nga kryetari i Bashkisë Durrësit, që është domosdoshme që të ketë një tjetër hap, siç e ka gjithë bota, për sigurimin nga fatkeqësitë natyrore, sepse nuk është e mundur që kur ndodh edhe përmbytja, edhe fatkeqësitë natyrore të tjera, të jetë vetëm buxheti i shtetit, por mbi të gjitha kompanitë e ndërtimit. Kompanitë e ndërtimit. Ka ardhur që ta përmbyllim këtë proces shekullor, më duket mua, edhe pse janë 20 vjet që kur është trajtuar si çështje të ndërtimit të lidhur me policinë e ndërtimit edhe me kolaudimin në bashki. Ndërtimi i çdo godine, sidomos dhe në radhë parë pa tjetër, sepse kjo është pjesa më sensitive për pallatet, duhet jetë lidhur me sigurimin. Dhe duhet jetë kompania e sigurimit që jep viston dhe që mban përgjegjësinë për shkeljet në ndërtim, për cilat 30 vjet nuk ka mbajtur askush përgjegjësi. Kompania e sigurimit është roja që duhet i rri atje tek dera në kantier ndërtuesit për të mos bërë dalje nga projekti që mund të kërcënojnë strukturën. Por nga anë tjetër, duhet thënë dhe kjo, sepse ky është një test që godinat e kanë tejkaluar parashikimin me qëndrueshmërinë e tyre për hir të vërtetës. Për hir të vërtetës. Do një tërmet më i lehtë se ky në një vend në rajon ka rrafshuar godina me 5 jashkat. Dhe aty është konkluduar se cilësia e ndërtimit ka qenë absolutisht jashtë standardeve. Kështu që ky është një aspekt pozitiv, por nga ana tjetër ajo që u hap meriton një debat më të gjerë dhe patjetër që ne do ta bëjmë, edhe duke, si thua, shfrytëzuar faktin që kjo ndodhi. Dhe pa pritur që njerëzit ta harrojnë, dhe pasaj kur të vi dita që të bëhet debati, thonë, jo po se, kjo është diçka tjetër, dhe ndërkohë pa i rënduar njerëzit, por duke kërkuar kompanive që të bëjnë sigurimin. Dhe kompanive të sigurimit që të bëjnë supervizimin. Mënyrë që, në fund, ato të jenë përgjegjëse edhe për respektimin e parametrave të lejes ndërtimit, por edhe në rast se ndodhë diçka, ato, si pas ligjit, bëjnë
kontributin e tyre në dëmsh problemi. Lerina. Kryetar, një gjë që do të kërkoja ishte që në zonën e kombinatit të kishim një grup më të shtuar, pasi pavarësisht se janë plasaritje, janë krisjet leta, e më pas do duhet të verifikohen për të parë nëse ka realisht problemet të strukturës së Godina, është një numër i konsiderushëm pallatesh, cilat janë, janë gati 230 apartamente, dhe mendoj që prezenca e shtuar e gjithë kolegëve do na ndihmonte. Unë kam qenë dje dhe sot, gjithë strukturat janë terren, por nuk arrihet realisht që të shkohet tek çdo familje. Që mendoj që aty do duhet kemi një prezencë të shtuar. Zona e kombinatit dhe disa fshatrat Kasharit, që janë gati 43 shtëpi atje përsëri. Faleminderit. Besoj që ndarjen pastaj se ku duhet jenë më shumë, ku duhet jenë më pak, duhet ta bëjmë brenda për brenda, mos së, kështu që duke bërë një përjashtim, sepse ka rreth 70, në mos gabojmë, banesat prekura në Elbasan, pra kryetarët e bashkisë dhe deputetët e Elbasanit duhet fokusohen në Elbasan për të realizuar të gjitha kontaktet e nevojshme, janë të mjaftueshëm, besoj. Kryetarët e bashkisë të rajonit Veriut dhe gjithë deputetët e rajonit Veriut, bashkë me gjithë deputetët e Tiranës, të qëndrojnë këtu dhe të bëjnë ndarjen e detyrave e zonave, si pas listës dhe hartës që ka kryetari bashkisë, ndërkohë që të tjerët, bashkë me mua, kryetarët e bashkive të pjesës tjetër, së bashkë me deputetët, të takohemi në Durrës për, le të themi, një orë gjysmë. Pra, sa është ora eksaktësisht tani? 12, pra në orën 1:30, të takohemi në Durrës, kryetari bashkisë ndërkohë të njoftoj kryetarët e njësive administrative që të vinë me hartën dhe me indikacionit, së bashku me kryetarin bashkisë Shijakut dhe kryetarin bashkisë Kavajës. Kurse Tirana dhe Vora të mbulohen me këto forca që kemi, plus edhe me gjithë të tjere, sepse ndërkohë janë prefekturat, janë grupet e posaçme të policisë edhe të emergjencës, dhe mjafton një nga ju, nga ne, plus 2-3 të tjerë dhe kontakti është i realizuar. Lutja ime është që se cili të mbaj një shënim të thjesht dhe ta përcjell për ato që pa, duke mundësisht e shoqëruar me 2-3 foto, që të bëjmë përputhjen me disë informacioneve drejtanishme dhe atyre që kemi parë vetë në sy. Pa tjetër ndërkohë mund të ketë të tjera që dalin, do t'i shohim gjitha, por ky moment na duhet të mbulohet shumë. Kështu që mendoj që pjesa që lidhet me Tiranën të qëndroj këtu dhe ta mbylli tani këtë punë në mënyrë që pastaj të gjithë shkojnë aty ku do t'ju bjerë zona për t'i kryer kontaktet dhe ndarë dhe kontaktet të jenë të dokumentuara, dhe pjesa tjetër të shkojmë në Durrës, ndërsa deputetët e Elbasanit të shkojnë në Elbasan bashkë me kryetarët e bashkive të qarkut të Elbasanit. Në Fier ka një numër modest dhe unë kam marrë edhe atë sigurinë nga kryetarët e bashkive që është plotësisht i menaxhueshëm edhe nuk ka nevojë për forca të shtuara, kështu që duke i dhënë leje edhe kryetarit të bashkisë në zonën e Fierit për të më saktë në Patos dhe në Fier. Po pra, më le ta mbaroj.
Ndërta mbaroj se nuk diskutohet Mallakasën, ne kemi gjithmonë para, nuk diskutohet. Si mund mos i Mallakasa bilet ti do dëshiroje të ishe edhe atje dhe këtu dhe atje? Sepse po Mallakasa do të jetë kudo. Pra, patos fieri dhe Mallakasa, ndërkohë që pjesa tjetër Lushnja Livjaka Roskoveci në Durrës. Rrugës, në Durrës, pastaj rrugës. Mirë. Faleminderit. Në 13:30 tek Bashkia e Durrës. Yeah.